Sot është data 23 maj, gëzuar ditëlindjen e gjithëve ju që festoni sot apo keni një festë familjare, t'ja kaloni bukur, por 23 maj gjithashtu është dita botërore e breshkës. Qëllimi i kësaj dite, të shënuar fillimisht që prej vitit 2000 nga Organizata Amerikane e Breshkave dhe më pas në mbar botën, është të rrisë ndërgjegjësimin dhe respektin për breshkat e tokës dhe ato të ujit, për t'i ndihmuar ato që të mbijetojnë si një specie në rrezik zhdukjeje. Prej vitit 2000, specialistët shqiptar kanë matrikuluar mbi 2000 breshka detare në vijën bregdetare të Adriatikut për qëllime monitorimi dhe studimi, por kjo specie globalisht e rrezikuar që njihet si bashkohëse e dinozaurëve kërcënohet në Shqipëri jo vetëm nga rrjetat e peshkatarëve dhe helikat e anijeve, por edhe nga mbetjet e plastikës në bregdetin shqiptar. Sipas shoqatës Herpetofauna shqiptare, e cila ka si mision shpëtimin e specieve të rrezikuara, breshka më e zakonshme e hasur në bregdetin shqiptar është kareta. Por gjithashtu, kjo shoqat ka dokumentuar në plazhet e Patokut breshkën lëkurore me përmasa gjigande dhe peshë prej afro 400 kg, si dhe breshkën fluturuese. Po, gjithashtu, sot përkujtojmë vitin 92, e njëjta datë 23 maj, vritet në Siçili Italisë gjykatësi më i njohur i antimafjes Giovanni Falcone. Gruaja e tij dhe 3 truprojet vriten nga klani Corleonesi me një bombë prej gjysmë toni lëndë shpërthyese. Miku dhe kolegu i tij Paolo Borsellino do të vritej pak më pak se 2 muaj më vonë, duke e bërë vitin 92 një pikthesë në ndjekjen penale të mafjes italiane. Ndërkohë që më 23 maj për të vitit 1934, policia amerikane ekzekuton çiftin e të dashuruarve kriminal Bonnie Parker dhe Clyde Barrow. Bonnie dhe Clyde u zunë në prit nga oficerët e policisë në dalje të Gippslandit në Louisiana. Të bllokuar në makinën e tyre, ata u bën objekt sulmi një breshërie plumbash pas harbimit së tyre 21 mujor, duke vjedhur pika karburanti, restorante, banka dhe duke vrarë disa njerëz. Ata vrisin çdo që fuste hundët në punën e tyre. Në janar të vitit 1934, ata organizuan një arratisje nga burgu i Teksasit që rezultoi me vdekjen e 2 rojeve. 3 muaj më vonë, ata vranë 2 oficer dhe rrëmbyen një shef policie. Çifti nuk u martua kurrë. Bonnie në fakt nuk kishte lidhje me botën e krimit, por sipas historianëve, ajo e zgjodhi këtë rrugë për shkak të dashurisë së saj të madhe për Clyde. Historia e tyre ngjante një filmi dhe më vonë në fakt u realizuan disa përshtatje kinematografike, por edhe këngë. Gjithashtu sot në 23 maj shënohet edhe përkujtohet 11 vjetori i ndarjes nga jeta themeluesit të gigantit mediatik Top Media, zoti Dritan Hoxha, të ndjeri Dritan Hoxha, edhe nuk ka ditë në fakt që në Top nuk kujtohet tani, i cili nisi çdo gjë nga fillimi, edhe sot realisht do të ishte mes nesh, duke e quar përpara këtë media edhe këtë fëmijë të tij, siç vetëm ai do dinte. Kështu që përkujtojmë edhe në 23 maj të këtij viti 11 vjetorin e ndarjes nga jeta të ndjerit Dritan Hoxha. Tani do të jetë Beyoncé ajo që vjen edhe në ditën e saj me sa duket me Halo. Kjo ishte Beyoncé me Halo. Edhe sot 23 maj është dhe dita e Beyoncés, edhe pse lajmet e tilla jemi mësuar që ti dëgjojmë për njerëz pas vdekjes së tyre, me Beyoncé ja që ndodh ndryshe si gjithmonë. Shteti Minnesotas në Shtetet e Bashkuara të Amerikës e ka shpallur 23 maj ditën e Beyoncés. Motivacioni ka qenë shumë i qartë, në fakt ndikimi dhe motivimi i vajzave dhe grave me anë të muzikës dhe artit që ajo krijon, duke përcjell gjithnjë mesazhe pozitive për shoqërinë dhe forcën e femrës. Shkak për zgjedhjen pikërisht të kësaj date ka qenë koncerti i këngëtares i zhvilluar më 23 maj të vitit 2016 në Minnesota në kuadër të The Formation Tour përballë një publiku prej më shumë se 60.000 personash. Ndërkohë, tani do të flasim pak për këtë pjesën e të qenit eficient në punë, edhe ndonjëherë në diskutime, në studime të ndryshme. Përpiqemi të japim përgjigje pyetjes se si mund të jemi eficient në punë, gjë që na çon edhe në një performancë më të mirë. Nëse kemi performancë më të mirë, kemi lloj vlerësimi edhe ndoshta financiar, po edhe moral nga punëdhënësi ynë. Edhe gjithmonë përpiqemi të jemi më të mirët në punën që bëjmë. Por ka disa gjëra që nuk na komplimentojnë, ka disa gjëra që nuk na e bëjnë të lehtë të qenit
eficient në punë për të dhënë maksimumin tonë. Tani është bërë një studim nga organizata Future Workplace, e ka publikuar prestigjozja Forbes dhe çfarë mësojmë ne nga ky studim? Njerëzit do të pëlqenin shumë të punonin në zyrë, sikur mos kishin bashkëpunëtor të zhurmshëm. Që thotë, problemi më madhor është fakti që mund të kemi një koleg, a mund të kemi një apo dy apo çon si ka, dhe përgjithsisht kam përshtimin do kenë qenë kolege që flasin shumë apo janë shumë të zhurmshëm. Është një prej gjërave që e bezdis tjetrin, edhe ndoshta nuk ka një lloj rendimenti të lartë në punë, por nuk është vetëm kaq, nuk do ngelemi vetëm këtu. Janë 76% e këtyre punonjësve të intervistuar dhe të pyetur që deklarojnë se shpërqendrimi më i madh vjen nga ky kolegu që flet me zë të lartë, apo edhe për shkak të telefonatave të ndryshme që mund të marrim edhe në vitet e fundit edhe nga video thirrjet. Ka një lloj liste me shqetësime më të mëdha, por duhet përmendur fakti që kur janë pyetur të rinjt, ata pëlqejnë fakt punojnë në për këto hapësira të përbashkëta, që thotë ka një lloj lidhje të moshës me idenë se si do donin të punonim në këtë zyrën tonë ideale, me njerëz pa njerëz, me koleg pa koleg. Gjithsesi, e diskutojmë këtë studim edhe gjitha këto faktorë që ndikojnë në eficiencën tonë me Erisa Rizin, që është konsulente dhe eksperte punësimi. Mirëmëngjes Erisa, mirë se vjen në program. Le ta nisim fakt me atë se çfarë ndodh dhe sa informacion mund të kesh për si situata me tregun e punës në Shqipëri, domethënë si rezultona, a përkojnë shifrat e këtij studimi të bërë jashtë me mendin tonë? Logjikisht përkojnë. Normalisht. Nuk është se mos përkojnë. Dhe me duke patur trendin e gjithë botës, pra kanë nisur preferohen hapësirat e hapura, sidomos dihet biznesi është ai që i synon ato, dhe sfundmi ato po praktikohen dhe po preferohen, kuptohet nga ana e biznesit. Nëse do flasim pastaj nga ana e punëmarrësit dhe kënaqësisë apo të çfarë do preferonin, pa diskutim, nëse do pyetjeshin të tërë, do thoshin që do preferonin hapësirë sa më private, një ambient me pak koleg, pra jo hapësira të mëdha të zhurmshme, sepse dihet që të gjithë duam atë privatësinë. Por historikisht ka qenë dhe mbetet që pjesa e të paturit një zyrë më intime, më të mirë, më luks, mund të themi, është dhe pjesë e një titullari, apo ti duhet të arrish të kesh... Që përkon me hierarkinë, le të themi, me statusin. Pa diskutim me hierarkinë, dhe normal biznesi këtë e ka pjesë, e synon, ti duhet rritesh në grada, duhet kalosh nivel tjetër që të kesh apo të pretendosh të kesh të hapësirë tënde. Pak më shumë luks, le të themi, në ambientet e punës. Po ka të bëj, për shembull, po të bëj një krahasim këtë open spacing, këto hapësirën e përbashkët edhe të hapur, përgjithsisht e ka sektori privat. Sektori publik ka edhe më pak punonjës në zyrë. Tani ka një lloj lidhje realisht të shifrave për të cilat folëm në nisjet bisedës, që ata që kanë më pak kolegë, më pak veta vërdall, janë më pak të stresuar në vendin e punës, shkanaçon edhe në performancë më të mirë. Po, është e vërtet, është ndikon direkte në performancë, përqendrimi, por kjo nuk do të thotë që nuk ka një rregullator dhe duhet përjashtojmë dhe të dënojmë, të themi, apo të penalizohen nga këto hapësirat, punuarit në hapësirat hapura. Sepse fal burimeve njerëzore dhe më duhet ta them, sepse ne këtë bëjmë, ka një rregullator dhe nëse menaxhohen siç duhen këto hapësira, këto ndikojnë direkte, dhe unë them nga eksperienca, e kam eksploruar për herë të parë të punuarit në hapësira të hapura në 2006, në 2007, dhe ka qenë risi, në fakt përjetimi ka qenë shumë pozitiv. Unë mbaj mend nga disa zyra të mbyllura, u bën këto zyrat e reja, njerëzit e perceptuan të afruarit apo si ato zyrat tipike europiane të hapura me dritë. Amerikane se. Amerikane, okay, sepse është ajo American style, dihet. Ama që duhet si një magazinë e madhe ku gjithë ndahen nga një mur i vogël në mes. Po, ki parasysh në fillim perceptimi nuk ishte i tillë, perceptimi ishte dritë, ndërveprim me kolegun. Ti ndërkohë nuk e shihje kolegun, do i duheshe në një takim, ta kishe një takim në një mbledhje nëpërmjet emailit, dhe ndërkohë kishe kontakt direkt për ashtë çështje, se si e perceptuan, tham çfarë kanë përjetuar dhe se si fillimisht. Pastaj është çështja e rregullatorit apo e menaxherit apo menaxherit të sallës, cilët ka një menaxher salle, për këto hapësira të hapura kanë pa diskutim. Burime njerëzore nëpërmjet të themi një lloj disipline, e di që nuk na pëlqen kjo fjala rregulla, por që
ka rregulla dhe këto sjellin një kulturë të punuarit që nga i zëri i zhurmshëm që do dalin, që bezdisin, që janë nga faktorët që ndikojnë dhe në performancë më pas. Të punuarit, paturit një etik, një mënyrë ndërveprimi, zhurmat, një vend, një hapësirë e veçuar ku ti bën telefonatat personale, pra këto ndikojnë gjitha në kulturën e punës. Qëndrojmë pak Erisa tek shifrat edhe i flasim pak bashk për t'i shpjeguar edhe për gjithë ata që po na ndjekin. Sipas këtij studimi që po diskutojmë, 20% e trinjve shpenzojnë të paktën gjysmën e ditës në një telefonat pune, që është shumë, nuk është pak. Që mund të jetë telefonat pune, mund të jetë videothirrje apo në një komunikim Skype. Ndërsa për 55 deri 65 vjeçarët, për këtë 10 vjeçarin e moshës, shifra 7%. Si është marrëdhënia mes trinjve dhe më të vjetërve në një zyrë pune në Shqipëri, për të bërë pak të diskutimin e kulturës së punës edhe sjelljes së vet punonjësit në kushtet, edhe në kushtet e punës, fizike të punës, po edhe në kushtet teknologjike. Dhe nga çfarë mund të themi që karakterizohet kjo marrëdhënie e një brezi më të madh në moshë që punon e një brezi më të ri që punon në sektorin shtetëror dhe privat, kape nga duash? Okej, për brezin të themi të moshës, po e quajt mbi 45, kanë ardhur dhe vinë nga një sistem, një mënyrë të punuari në zyra të veçanta, në ambiente dhe tjetër lloj kulture pune. Ndërsa të rinjt ju është dashur, duke qenë se kjo ka nisur mbas viteve 2000, të punuarit në këto hapësira të hapura me këtë lloj apo që themi nuk e kanë problem dhe të punuarit në zhurmë, janë mësuar me këtë pjesë, pra vinë me këtë sistem, kanë punuar, shumë pak kanë patur ose ata që kanë arritur pra të kenë tituj apo të gradohen, të kenë ato hapësirat e tyre. Kështu që kjo është ndërveprimi ndryshe dhe zhurmën. Perceptojnë pjesë normale, kanë punuar në tillë sistem, ndërsa kjo moshë vjen nga një të punuar në formë tjetër dhe e gjen veten që mund të jetë në këto hapësira të hapura me këtë lloj sistemi, me këtë lloj zhurme dhe ndoshta kjo, po kjo sjell pak vështirësi. Por kjo nuk do të thotë që nuk e përqafojnë apo ata perceptojnë shumë më mirë, unë them që ka shumë për të mësuar nga ky brez. Mënyra, sistemi, komunikimi, edukata që ata kanë, të drejtuarit njëri tjetër, pra të ruajturit një lloj etike që e kanë shumë më të zhvilluar se sa të rinj të padashur të kritikohen, po dihet që jo duhet ndonjëherë të ndonjë kritikë, se pa kritika s'kemë ku shkojmë. Ndërkohë që 5 kategoritë kryesore, të cilat duken si më efikase në të shpërqendruarit të punonjësve në punë janë kolegë që flasin telefon me zë të lartë, festa të vogla në zgjuar, kolegë që flasin aty pranë vendit tuaj të punës, videogame të instaluara në kompjuter dhe zilet e celularëve apo njoftimet në smartphone. Dhe pasi ta heqim vëmendjen nga ajo çfarë na shpërqendron, do donin në fakt një këshill nga një eksperte si ti, pikërisht për atë se çfarë do të shtonte efikasitetin në punë, cila do të ishte një zgjidhje e mirë. Ashtu siç e përmenda, pjesa e rregullave, zbatimit, etika, ruajtja dhe ngritja e kulturës së të punuarit është ndikon direkte. Që ke pjesa e ziles, që ke pjesa e të biseduarit me zë të lartë, e di që duket pak, domethënë ti stresohesh që nga mënyra do mbjerë zilja, do merrem, nuk do flas me zë, pra njerëzit nuk duhet nga mënyra se si duhet ta perceptojnë që është pjesë e të jetuarit në komunitet. Sepse po ju marr një shembull, po ju marr juve këtu. Si do ishte më mirë, po ju them, që juve t'ishit autori, redaktori, moderatori, gazetari, t'ish në zyra veç e veç, apo t'ishit në një zyrë të përbashkët? Në një zyrë të përbashkët, por me normë. Pa diskutim. Por që ja pra që u dashka dhe një hapësirë e përbashkët, sepse është na kryet ideja se kur kush është mësuar në zyrë, vetëm vuan pak të interaktivitetin dhe ndërveprimin me tjetrën. Kush është mësuar pastaj gjithkohës dhe ka patur rastin të punojë në ambiente të mëdha, thotë nuk ka si puna në zyrë vetëm. Do të thonë njeriu kërkon gjithmonë atë me të cilën nuk është mësuar dhe atë të cilën nuk e ka për ditë. Kështu që një balancë do të ishte mirë për të kuptuar dhe për të mësuar se si funksionon kjo gjë. Dhe gjitha një në raport të efikasitetit dhe eficiencës së punës dhe dy për shëndetin mendor dhe psikologjik që të dalim nga i teturashi i punës jo të çmendur, edhe jo të stresuar pa arsye.
Pa diskutim. Dhe ka treguar në fakt dhe me statistika që të qëndruarit për shumë orë ulur ka sjell goxha problematika qoftë në dhimbje shpine, qoftë nga studime të shtuarit apo probabiliteti të shtuarit të paturit diabet, depresion, domethënë po ti marrësh to janë të frikshme, por nga ana tjetër të qëndruarit në një hapësirë të hapur jep më shumë mundësi të lëvizurit, të ndërvepruarit, të streçuarit të themi, domethënë duhen parë edhe kjo pjesë, jo sepse e kuptoj, dhe për ta mbyllur me një grand finale, më mirë të punosh në një ambient me shumë punonjës për shkak se mund të qellojë që gjendë njeriu në jetës. Më thënë mos ta heqim si opsion dhe këtë. Vetëm se përgjithsisht kompani nuk lejohet. Nuk lejohet, po ndërlidhja mes kolegëve. Kur të bie në kokë për kolegun dhe kolegen nuk ja thua shef. Mendoj se nuk mund, kjo nuk vihet në rregullore, janë gjëra që ndodhin, kanë ndodhur, do ndodhin. Faleminderit. Faleminderit që na shpjegove në këtë pjesë të parë të programit, kështu ndodh. Por ne e kemi për kënaqësi që të jemi në një ambient të përbashkët me gjithë ta çuna dhe goca që ju ndoshta nuk i shihni. Nuk e di ose çfarë të shpërqendron në fakt. Unë nuk shpërqendroj kollaj. Unë flas as me zë të lartë. Absolutisht. Megjithatë ne kthehemi në pjesën e dytë të programit, kështu tok siç jemi, mos harroni, wake up vazhdon. Flash në Top Albania Radio. Kryeministri Rama i shkruan kryedemokratit Basha e fton në dialog pa kushte. Shefi i ekzekutivit i thotë kryedemokratit se ata duhet të ulen sa më parë pasi Shqipëria dhe shqiptarët nuk meritojnë përkeqësimin e situatës politike. Gjithashtu Rama shpreh se Basha është i lirë të diskutojë në tryezë edhe 30 qershorin, datë për të cilën kryeministri këmbgul se do të zhvillohen zgjedhjet lokale me apo pa opozitën. Pas ftesës së Ramës, Lulzim Basha deklaroi nga Durrësi se largimi i kryeministrit është hap i panegociueshëm. Kryedemokrati tha se kjo lëvizje do t'i hapte rrugë zgjidhjes së krizës politike. Basha u shpreh se opozita që drejton nuk do të pranojë asnjë pazar në kurrizë të shqiptarëve. Si Bashkimi Evropian po tradhton Ballkanin Perëndimor, është ky artikulli i publikuar nga prestigjozja Washington Post në të cilin flitet për të ardhmen e vendeve kandidate. Artikulli thekson se Bashkimi Evropian është treguar gënjeshtar duke mos i mbajtur premtimet për zgjerimin me përfshirjen e rajonit. Unioni duhet patjetër të nisë formalisht negociatat për anëtarësimin me Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë, si dhe t'i jap Bosnjës statusin kandidat. Kjo gjë për momentin do të stabilizonte anijen, përfundon shkrimi i Washington Postit. Ndërkaq shtetet e Bashkimit Evropian nisin sot procesin zgjedhor për të përcaktuar përfaqësuesit e tyre në Parlamentin Evropian. Votuesit duhet të zgjedhin mes unitetit të kërkuar nga kampet politike tradicionale pro-europiane dhe largimit nga Unioni. Ky variant i dytë mund të sjellë një fitore të mundshme të partive euroskeptike anë mban kontinentit të vjetër. ISIS kërcënon perëndimin, Shteti Islamik ka paralajmëruar sulme të radhës në Britani dhe Amerikë. Në rrjetet sociale xhihadistët publikuan 2 postera, atë të Big Benit në Londër dhe në Times Square të New Yorkut. Parulla shoqëruese është vetëm terror. Kjo është Top Albania Radio. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniaradio.com.